Haj zatruna. Ko, ko. Kush e ka besu që kemi hjek? Baba gjysh, katra gjysh, stërgjysh. Për me pas liri, e me jau lshu n'dorë rrugaqve me dhinë tonë, ko, ko për neve. Pasha natën e vorrit, me pas konën fill mas lufte, në kry të shtetit, qysh o kon Hashimi. Pasha natën e vorrit si keshi qita në pushtet. Ja. Pa si kishin guxu këta me dal, me gju gura, me thyja, me kolla, me ba si sene, koj zoti mos e batë. Pasha Allahin e keni lëshu vetë. Ja dhatë mundësinë. Si a di qysh o kja? Krejt ai gjak që u derdh me shekuj. Këllëp ja dhatë rrugaqve hani tash luni me ta. Lëvizjes. Po ku ka bre parti më e pist në rruzullin tokësor se kjo. S'kanë bre kuadro. O s'kanë këta njerëz bre. Të njerëz të rrugëve bre. Njerëz që kanë shit fara. Njerëz të sheshit që janë dalin llotat sheshit Prishtinës. Sa ka që gji. Këta pikë shkollës kanë. Krejt i keni analfabet funksional. E po tash, po i vujmë pasojat se jau lëshut bishtin vet, ju dhat hapësirë me baglit këta si shtost nëpër këtë Kosovën e lirë, tash është problem shumë i madh, sepse i kanë infektu popullin, i kanë përça. Këta janë degjenerimi i kombit shqiptar. Besoni apo nuk besoni, vjen një ditë keni mi vërtetu. Unë sinqerisht po thom ty bezdi mo as çka flas, as çka knoj, veç po kqyri seri, thash edhe një herë ma përpara e kum qit në lerë, Po n'dash mërzitu, n'dash mos u mërzit, n'dash fol, n'dash mos fol, n'dash kno, ky popull ka rrshit bac. Ky ka marrë teporzën edhe mu dreq e nol nuk ka. Ja knaq zemrën shkoftë bre zoti ju vraftë. Po qysh more votohet Lëvizja? Po qysh more votohet Bini? Po qysh more votohen këta farë njerëzish që pasha një zot edhe emnat nuk i kanë shqiptarë? Qysh more votohen analfabet? Qysh votohen rrugaqt? Me qitë me ta qeveris shtetin. Kqyri tash hajgare. Hajgare bojnë. E mjerët na që na ka gjetë. Valla, fort jum ni krenar përpara, si shqiptar kur jum dalë para botës mu prezentue. Fort jum zhgënjye edhe fort po më vjen marre tash me i thonë dikuj të hujve që jam shqiptar. E panë çfarë budallësh jam. E panë çfarë hajvanati jam. Pa votuar more këta more. Po po i shihni more çka janë tu bo. Hajgare. Po qysh more ta shkel ligjin, ta shkel ligjin, ta shkel kushtetutën, të thret gjykata e thret shka thot s'du marrë s'ni gjallë kush jeni ju, n'dashni marrë hajdni tonë, po kush o ky bre? Ja, këty ky ven ka marrë fun. Sinqerisht po e thom fun ka marrë. Pasha zotin s'ka sen.